Që po, po pa probleme. Edhe unë e kum pas këtë frikë, e kum pas këtë frikë që po unë bas shok, kum pas frikën që po unë bas furnizimin, paret, e kum pas këtë frikë që po unë bas se, para se më uzu, kum pas oferta shumë të mëdha të muzikës. E kum pas edhe një ofertë, më kanë thirë edhe në Big Brother. Edhe ku po du me dalë tash me këto të Big Brother, është që për hirtë Allahut unë e refuzova. E refuzova, do me thonë, me muzike me kej. Edhe tash e kom prej Hoxhë Sadullah Bajrami, e kom, do me thonë, një umra e kom për Mirath Travel, në, do me thonë, Shqipëri, plus edhe Hoxhin, edhe s'po du me cek kush, po kom me cek shumë shpejt. Që pa qaj firma e mërën, te pojnë pak? Mirath Travel. Mirath Travel. I... Gjithë ju që dëni me shku me Mirath Travel, do me thonë, e keni ferën aty edhe Hoxhë Sadullah Bajrami. I kom këto falas, do me thonë, për mua knaqësia më e madhe jetës tem me shkuën shtëpinë Allahut. Absolutisht diskutohet. Po. Por a mendon që domethën para realisht nëse ti kishe qenë i uzu prej fillimit që nga fillimi i jetës tone kishe me qenë një shok më i mirë, një babo më i dashur, një bashkërt më i drejtë, më i urtë. Po, patjetër që po. Nëse kishe me qenë namazdi pe fillim. Po, ajo as diskutohet, as dyshohet. Kjo ai domethën Islami për këtë punë është. Hmm. Me tregu si mu sill me familjen. Mu do me thonë në prej që ja kom nis me ledzu, prej që ja kom nis me nejt me besimtar, prej që ja kom nis me nejt me ogjallar, une leje që sill na shembullor me familje. Po di mu sill shembullor edhe me fqenj. Di mu sill shembullor edhe me një thmi ma të vogën rrugë. Do me thonë, Islami është me të përmbush ty si njëri, me të bo një njëri sa ma shembullor. Sa ma paqësor. Sa ma paqësor. Mm-hmm. Po edhe du me cek. Du me cek që kur s'kom ku shkoj unë se uli kryt. Absolutisht. Unë jam prej atëmve që unë nuk e uli kryt kur s'kom ku shkoj. Kur t'jam drejtën tem, po, kur t'jam drejtën tem, unë jam si dhe mos më prejkë tash në fejës, po, banheq. Me më prejkë fejë, mu më më thonë dishka, personalisht, ti më më thonë, si sa drejtë mu dishka, kalon shumë mirë. Qa, pet, më thonë, bravo, folë. Me më folë për feja Allah, ti me mu, unë personalisht, jo, se shumë njerëz më nonë, shkaku një njerët me marë, me përfshi këtë fejën, jo. Me mu, s'kalon mirë për hirë të Allahot, që ti ke folë kesh për Allahot, nëse që ti ke folë kesh për fejnë të, une, si personalisht, do me thonë ferro. Ja, me më kalë në mirë, mësë papa. Po, po du me thonë, a bëdin që është, po du me cekë. Po, ale mirë. Që me ditë e dhe tjertë. Po, qka me ndanë për shambull për ata bura edhe për ata djemë që për shambull, edhe pse gabojnë, do me thonë, dalin edhe publikisht, kërkojnë folje familjes tyre, shokëve tyre, do me thonë, nuk janë njerëz të këqija, do më unë janë njerëz mirë. Nuk është turp me kërku falje. Absolutisht. Turp është me përsërit gabimin. Këto më kam shumë teje. Bravo. Islam. Do më thonë, ti s'pas ke turp me kërku falje, që të thohet? Jo, unë s'kam turp me kërku Bravo. Falje. Bravo, më përmë përqen shumë. Edhe sot i kërkoj falje gjithë njerëzve që i kumbu pa drejtësi, i kërkoj falje edhe ja vlypi halollin gjithë njerëzve që nashtë ja kumë thonë edhe një laf, ku me ditë ku jëmë kohën ashtë në gjendje shumë kritike, në kohën kur kom jetu një jetë i një ranzës, në ashtë ja kom thonë dikujna një laf, po nista të një laf ma i vogël, se edhe në këto kita sen e tjera i kërkoj halal dhe i kërkoj folje gjithë njerëzve që i kom bo pa drejtësi. Po du me thonë që edhe për një laf nëse dikush unë njipi me e keq, për një laf ma të voglin, unë i kërkoj folje publikisht. Sidomos familjes tem. Bravo, bravo, po mi e shumë mirë. A ki daj naj përqafim i adhon Ninës? Ninës, po, kom në stop ja përqafim e Ninës. Po, një pika merës, mja po pak vedur sa jetë qyrë gara. Po, e bale me tregu drejt se kisha lënë kur me këshyre emisionin tonë. Në të kalzu drejt. Bravo, që ke po për gjenë? Po. Që ke, pëse? Po, më mërë se po, a i po për e të këmësa në sonte. A me tregu pëse? Bilet të kur tjesh, e? A me tregu pëse? Po, mërë po. Se ti këtu me thonë që i fëton. Në fa njerë. Po, me qiftën e njerës që janë shëmbullor. Nuk ja, ka dhe që shëmbullor. Më s'ti përshim kejt. Ka, s'pi përshim kejt. Po. Se të kiftu edhe Hoxhën Sadullah Bajrami ajo është shembull. Po, Enes Rama ka qenë. Po, Enes Rama është shembull edhe. E Krem Avdiu që është ajo një ndër ato më të mirë, po. Po. Shefçet Krasniqi. Shefçet Krasniqi. Irfan Saliu është shembull, Irfan Saliu është shembull. Absolutisht. Po çfarë do të thonë ti
kjeftu edhe kompa dhe ateista e... Pa di pse Fero, pa është përmiti që na dojnë nëmi dhona apsire dhe atyre që s'janë nuk zutit. Shashtu, jepi të jepsi, jepi. A di pse se ta na përna kritikojnë, për thujnë, a qeves jo, jeni fol aty, për bërni kështu. Jo, nuk kritikojnë, pashallon. Je, po këta qiz, dhe më thonë... Pashallon, kanë me dosht edhe ma shumë, se shumica... Zdiskutua, si na jena shumic ma të bërë musliman e burë, po, shumici na islam. Malë pa okë, të edhe këtë punë. Malë pa okë nuk ka, ka dhe njerës këshitë e na. Pi u i në shlije se s'ka. Nuk është i frimë. Supana. Gjatë muhabetit me ty, po më pëlqen shumë biseda me ty, falenderoj shumë se edhe pje përgjigjet e sakta dhe të mira dhe të qeta. Po kështë gjithësu shumë. Bravo. Falenderimi ta kom vetëm Allahut. Absolut, amin. Zdiskutu. Tatua ti posh, a ke bisedu me lajo gjëllorë kur ke im fej për tatua, a të zinjit namazi, se unë i kom një të thonë që nuk i zinjit namazi? Kom bisedu me o gjallorë për këtë pjesë, edhe është edhe një, ku më kanë tregu o gjallorët, është edhe një hadith ku tregon që nuk ka besim.